Zogu i Tiranës surprizohet për ditëlindje, i dhurojnë 500 trëndafila. Moderatori Hermes Nikaj, i njohur si Zogu i Tiranës, ka festuar para pak ditësh ditëlindjen në një fest shumë private. Ai ndodhet ende në arrest shtëpie pasi është akuzuar për prostitucion. Ndonse në shtëpi atë e kanë surprizuar në ditën e lindjes, duke ja bërë edhe më speciale. Mësohet se Hermes është surprizuar nga miqtë e tij më të afërt në mesnatë, të cilët i kanë trokitur në shtëpi, ku ndodhet izoluar pas lirimit nga burgu 313 dhe kanë festuar deri në orët e para të mëngjesit. Ai ka marrë dhuratë të shumta të markave të shtrenjta dhe 500 trëndafila. Burime pranë prokurorisë së Tiranës bëjnë me dije se ende nuk janë mbyllur hetimet për çështjen në ngarkim të Nikajt. 26 vjeçari vazhdimisht i ka mohuar akuzat e ngritura rreth tij, duke deklaruar se është i pafajshëm.